u zbatuke. Që vësoj që se kam thonë asnjëherë, po them këto. Urat e bashkëpunimit potencial, jo për çështjet nacionale, po bashkëpunimit potencial pozitiv me Nespoku, pas refuzimit të rezolutës për energji elektrike. Dhe pas refuzimit për diskutim të rezolutës për çmime janë rënë. Nuk do të ketë asnjë bashkëpunim në këtë drejtim, përderisa dy çështjet më madhore për qytetarët tonë janë refuzuar në mënyrën më të qartë mundshme për kësaj qeveri. Kjo është situatë e re. Edhe kjo qeveri nuk mund të llogarit në stil të tillë qeverisës, përderisa ne kemi ofruar konstruktivitetin tonë, e në kthem kemi marrë dhe refuzim abuzues me akuza të panikës që po shkaktonin tek qytetarët tonë. Kemi marrë me çështje të çmimeve, kemi marrë me çështje të energjisë elektrike. Dhe këto çështje për këto çështje kemi marrë akuza për gritje të panikut, që s'kanë refuzuar dhe të diskutojnë së pako dhe presin që neve të na kenë të gatshëm, se letrat të gatshme në parlament aty sa që i duhet. Nuk jeni të gatshëm më për asnjë temë? Unë nuk do të, unë jo, unë dhe LDK jo. Unë dhe LDK jo. Unë besoj që kjo qeveri ka kaluar limitet e bashkëpunimit. Dhe duhet radikalisht të kthehet në temat bazike, kur të zgjidhim temat bazike për qytetarët tanë, mund të flasim për çështje tjera.